Në Bremen të Gjermanisë, 18 vjeçarja Sumeja Zumberi hapi një ëmbëltore vetëm për femra, gjë që po shkakton entuziazëm, por që ka ndezur edhe shumë diskutime. Ajo dëshiron të ofroj grave të gjitha moshave një hapësirë të sigurt. Që nga hapja, vendimi i saj i guximshëm jo vetëm që ka shkaktuar entuziazëm, por edhe ka ndezur diskutime, veçanërisht mes meshkujve. Ideja ishte, në fakt, hapja e një kafeneje tradicionale për të gjitha gjinijë. Gjatë planifikimit vendosëm të krijojmë një vend vetëm për femra, shpjegon Zumberi. Si që shkruan mediumi Gjerman, ky koncept veç ekziston në Kosovë. Si pas Zumberit, kafenet në lagjen Grpelingen vizitohen shpesh nga bura. Kjo i bën disa gratë ndjen të parehatshme. Kjo është pikërisht arsyeja pse ajo dëshiron të ofroj një hapsir të sigur. Kjo pasqyrohet edhe në rubrikën e komenteve në Instagram. Ëndra ime është realizuar, shkruan një përdoruese dhe një tjetër thot, do të vi me vrap tek ju nesër. Por ky koncept është pritur edhe me kritika. Në veçanti komuniteti mashkullor duket se është shqetësuar nga kjo. Por, edhe burrat nuk janë të përjashtuar plotësisht në ëmbëltoren baresha, me pak fjalë, edhe burrat shërbehen dhe janë të mirë se ardhur. E vetmja gjë që nuk do të gjejnë është një vend. Sepse ato janë të rezervuara për femrat.